një ngjarje shumë e rrallë. Unë shpresoj që personi që ne u munduam me gjithë shpirtin e ndihmuam dhe nxorëm nga makina së bashku dhe na mbritën edhe forcat të tjera që na ndihmuan dhe pjesëtarët e qytetit të Çorovodës, dhe ishte një operacion shumë i vështirë sepse vetë ndodhja e këtij makinës që kishte rënë nga një lartësi aq e madhe, e tre makina pothuajse ishte e shkatruar, dhe ishte shumë e vështirë nxjerrja e personit nga makina dhe ishte një fat i madh për këtë person sepse nuk kishte rënë sprapë makina, sepse kishte rënë sprapë do kishte mbytur direkt në ujërat e Osumit, por kishte rënë në një pozicion pothuajse me gomat normal, si mund të ecësh në një rrugë dhe ishte shtrir mbas se dilë pas, është një lartësi shumë e madhe. Unë kjoj një mbrekulli që person doli me shenja jetës, ishte një operacion shumë i vështirë, sepse për të nxjerrë një person që ka nga kanioni është shumë e vështirë. U desh rreth 2 orë deri në 3 orë në kërë që ne arritëm ta nxjerrim nga kanioni, e nxorëm me shenja jetës dhe shpresojmë që të shërohet dhe të kthehet përsëri në jetën normale. Gjithashtu kështu shpresojmë dhe ne që të përmirësohet gjendja e tij shëndetësore. Do doja të pyesja duke marrë parasysh edhe pamjet që transmetojmë ku duket edhe ura, pra lartësia aq e madhe nga cila ka rënë ky person. Ura ka krahëmbrojtës, i ka çarë pra automjeti këto krahëmbrojtës në momentin që ka humbur drejtimin? Personi ka rënë përpara urës. Ura i ka krahëmbrojtës dhe përpara. Nuk ka hyrë në urë. Nuk ka hyrë në urë. Ai është duke ardhur nga fyr nga fshati në drejtim të Çorovodës dhe para se të hyjë në ur, ai ka shkar majtas dhe ka rënë nga një lartësi tam rreth 100 metra që unë e pash në tem që është një mbrekulli që ai person jetonte rreth edhe 2 orë që gjatë operacionit të shpëtimit një bërë vende në kanion dhe ishte shumë e vështirë që arritëm në një pikë sa ishim shumë forca. Shqyqy që na erdhën në ndim dhe djemët, si djemët e në Veskrapari, gjithashtu dhe policia e shtetit, gjithashtu dhe zjarfikset, arritën në ndimuar që ne të nxjerrim shëndosh e mirë nga kanioni, sepse ishe vërtet shumë e vështirë për të dalë nga i kanion. Momenti, për para se të hynte në urë, rruga ka lagështirë aty, si është gjendja e rrugës? Rruga ka lagështirë, sepse këto ditë ka pasu shira, më fërdeshik, në rruga është vështirë, është shumë e keqe. Ky është fatkeqësisht një rast i dytë që ndodh në kanionin e Osumit në Skrapa. Para vitesh më ka ndodhur një rast tjetër që ka rënë po një makinë në një vend tjetër dhe ka humbur jetën gjashtë të rinjve. Dhe është një rrugë që është shumë e vështirë që kalon në shpatin e kanionit. Është dhe pothuajse e pambrojtur nga ana e kanionit. Po, Zao, edhe diçka të fundit, sa e vështirë ka qenë për ju nxjerrja e këtij personi nga automjeti dhe dhënia e ndihmës së parë, me sa duket jeni të trajnuar mirë pra edhe në dhënien e ndihmës së parë ndaj personave të cilët mund të plagosen qoftë edhe ndaj sportit që ju kryeni. Nuk është se është një sport i lehtë. Po, kjo është e mira që ne kemi nga anë pozitiv, sepse dhe ne jemi në trajtime sipër të gujdave, dhe ne lëshojmë fort këtyre masave të sigurisë, plus edhe ne kemi edhe trajnimet të ndihmës shpejt që ne asistojmë nga kryqi kuq dhe dimë si të japim një ndihmë të një plagos kur e gjendim në një situatë të tillë. Për fat të mirë, ne na sollën për shembull nga Zafir na sollën një tip barele dhe munduam që ta nxirrni pa e ngritur personin, e futëm dhe arritëm që ta nxirrnim nga makina pa lëvizur fare trupi i tij. Dhe ishte një mbrekulli që arritëm të hapim derën e makinës, ishte shumë e vështirë që të hapësh dera e makinës brenda të lumë. Gjithashtu ishte problemi që si mund ta nxirrni nga kanioni. Ky ishte gjithë problemi se gjithkohon si ne po shkonim për t'i dhënë ndihmë, gjithmonë mendoja, dakord, ne po shkojmë, po si o ta nxjerrim dera atje, sepse vetë në këto aksidente të tilla nuk duhet lëvizur dhe shumë trupi i njeriu, duhet të jetë pak a shumë precizmës lëvizi. Po arritëm dhe me një falë të ndihmit të një gomone që ne filluam e përdonim ku kishte vende shumë të thella, që s'mund edhe vinin barelën sipër gomones, dhe kështu që kaluam pjesët më të thella, pastaj na erdhi ndihmë shumë njerëz që arritëm që dhe ata na ndihmuan pikërisht në momentin që ne kishim vërtet nevojë, që forca tona po shtërdhni, se kishim 2 orë që ishim brenda në kanion, dhe arritëm që ta nxjerrim me këta persona, ta nxjerrim deri në rrugën automobilistike ku po priste ambulanca që ne dorëzuam. Zamo, të falenderoj për të prononcim tuajin për ABC-n nga pikërisht nga vendngjarja nga ky aksident. Gjithashtu do të më përshëndes. Kalofshi mirë.